Na ABC-n e mëngjesit ka ardhur Adhurim Demiri, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Në radhë parë u bë vite pa të parë. Smart man. Unë i kujtova përpara se të vije këtu. I kujtova si Boris një këngë që ajo këndoi më një herë. Dhe e këndoi gjithë. Por nuk e din historinë e këngës, domethënë ditë dimri. Dhe ajo e këndoi më një herë, ndërkohë që kur ka dalë kënga ditë dimri, unë e kisha majt hundës. Pse? Por unë rria me dhurin. Ne rrim për ditë bashkë. Dhe me thënë drejtën edhe pinim në një gjë. Po, ja thatë edhe ja thatë edhe Arditës dihen telefon që unë thatë keni thash rrinte me ne që ka qen dikur ke radio, pinim, rrinim dhe diskutonim. Dhuri dhe Sandri dhe gjithë grupi po punonin për një këngë të re. Dhuri kishte bërë tekstin. Dhe ma ka kënduar këngën çdo ditë. Dua solla ma çdo ditë më këndon në këngën. Dhe madje kënga psonte ndryshime sepse është proces krijimi, njëherë e këndon ndryshime dhe kur doli kënga nga që u këndua nga gjithë grupi, unë e kisha këtu dhe më janë dashur pastaj të bëj një shkëputje me këngën dhe mbas disa vitesh ta ridëgjoja po me shumë kënaqësi. Duhet që të zbrazoj pastaj. Por e kam shumë të vështirë që ndoshta jam i vetmi në Tiranë, sepse gjithë e prezentoj si kënga Sandri Gjogës. Po, këtë Sandri ka bërë muzikën dhe vokali e tij dihet vokali Sandri Gjogës. Sepse përgjithsisht perceptimi është gjithmonë që Sandri dhe dhurë. Kushtimtare këngëdon, kënga është e tij. Pa e ditur që kush e shkruan. U bën dy këngë në rrugë paralele, u bë edhe Zemra e gruaje. Domethënë ishin dy këngë që nisën një starti, e nisën për një festival pranverë. Po poezia e Zemrës një gruaje është e me Shpëtim Roqit apo jo? Jo, ecën në shihesh. Ecën në shihesh. Zemra e gruaje është teksti im dhe muzika e saj. Është teksti jot. Dhe Zemra e një gruaje ka dalë në vitin 93. Viti kur kam lindur unë. Ja, Shibora. Atë se fona shpark e koridori, thash në atë kohë që ti ke lindur. Vitin 93 kur ka lindur unë. Edhe po të dy ashtu duke bërë në atë ditë lindje Shibora. Pini fornet këtë. Me siguri. Fornet pinim. Okej, okay, teli poshtë, okej, okay, më qen nuk e di me Demiri kjo tjetër, po aty ka i pelgi më qen. Megjithatë Tirana ka qenë qytet i vogël, dhe njerëzit njiheshin me njëri tjetrin, njiheshin bazë të shtëpisë, lagjes ose punës që bënin, do? Po. Dhe mbas kaq kohësh kur unë të shoh me të njëjtat personazhe, kuptohet më të kuruar me këngën më të fundit që ke bërë, domthonë ngjela, mall Bulevardi. E mora lehtë këngën, por pastaj më qeu shumë. Ta them sinqerisht si e mora unë këngën. Unë në kohën e lockdown i parë fare, gjithë Europa që kështu bosh rrugët, i me shoqë ose unë kam as Facebook as Instagram. Nuk kam dashur vetë ti hap. Dhe më thotë që dhuri pandi ka bërë një poezi të bukur. Dhe e lexoj komplet poezinë. Nga ka është goxha gjatë. Dhe them në WhatsApp, se pandi e kam mik të vjetër dhe i thash pandi urime. Faleminderit, tha, vjen kam qenë gati gjysi për lot. E do trosh? Se ishte më ndërmend një poezi që ka shumë kuptime. Ka shumë edhe nostalgji. Mas gjysore, më thot pandi në WhatsApp, dhuri si u ta shikosh atë të unë? E shikoj tha zgjitha çfarë të duhet, tha sikur bëshin komozim. Në këtë kohë ishte edhe bordurat, duket se atë bordurat e ka marr kujtim Prodani për ta bërë si kompozim. Do duket se e ka realizuar. I thash po, thash po, më lekoj thash. Jo ti e di atë që shkruan vetë, thash më lekoj se jo çdo var këndoti thash. Është i këndushëm. Okej, okay, tha. Dhe dy tre vargje janë latuar, kështu fjala Mirazh, unë kam shtuar nga Naime, dit një dy të tjera pandi, do të kibos një komunikim. Janë kështu SMS-e, hiq këtë, vej këtë, bëj këtë, bëj këtë. E mora thash, ta bëj me qef, po të jemi sinqert, i ka kaluar të mia të si pritje, nuk e di as ky lloj ishte një rikthimi i mirë, një lloj restart i bukur. Dhe ton deda tha që dhura tha je kthy fuqishëm, se toni është nga ta djem që o thot o boss bo, kupton? Ti edhe punë se jemi shok. Jo, shumë i sert. Por që sidomos ta muzika është. Mi bën një gjë saktë dhe i sert sepse muzika nuk në muzikë nuk ka shok, jemi lokal, nuk jemi në studio. Po pra. Në kohën që bëhet një punë, një produkt, nuk ka shitje. Dhe më duket se qëllën shenjë. Dhe jam ndihem mirë, ndihem shumë mirë. Tani këtë sukses të këngës e sheh çfarë të thonë njerëzit, reagimet, komentet në YouTube. Thash nuk e prisej që të kishe kaq jehon. Ndihem mirë. E ndjejm. Unë e qikë që unë prisi jem qikë ti podes, nuk është se jem gata tipa që krenohem se kush më lërëson. Nga jem vjetë e zorë.
Se ky jam un, po që jo, është më tremend që një rikthim I mirë. Dhe kjo më dha mjep shkak që ndoshta nga maji që vjen, do zoti kjo lloj pandemie të sigurt të bjerë kështu, filloi një album të ri. Me mall Bulevardit, nëse do filloj do jetë mall Bulevardit, logo e stampa e albumit. Gjithsesi fillon këtë projekt të ri, do kesh të njëjtat çunë, të njëjtat çuna në kitar, bateri. A Kolin po, Kol Sheun, ish kitaristi I grupit ton. Po Kolin ka e kam shok edhe do fortë kitarist një nga më talentuarit, po do ta kem Kolin, po. Jo se s'kam miq të tjerë, po të paktën baterist edhe mund të marr njerëz tjerë se ai joni që kemi pas Luli ka ndruar jetë. Ne humbi jetën dhe ish basisti I grupit Artur Kruja, që unë e ngushtoj gjerasin familjes. Po Kolin po do ta kem. Do ta kem. I thash prap se kur futesh nostalgji fillon të përmend emra njerëzish. I thash vitet 80 gjithë bota kishte Jimi Hendrix apo Santana, ne kishim Cold Sheun dhe Gens Dashin. Kjo është vërtet. Dhe atmosfera viteve 80 ishte një atmosferë e zymt, një atmosferë diktature ku njerëzit jetonin mungesën e lirisë, por kishte disa çuna në Tiranë të cilët improvizonin deri tek prodhimi I kitarave. Çdo gjë po bënin çdo gjë. Dhe pastaj realizonin një lloj muzike e cila duam s'duam ne kthejnë protest. Një lloj rebelizmi, protest për dhe ju keni qenë çunat e qindë qytetit, domethënë që kishit probleme të gjitha. Kjo është vërtet. Neve na tregonin me gisht, thonim, ata bu, do të them histori të vërtet, po të them pak më mbrapa. Jo, mund të thuash kur domethënë po. E mamën ka qenë një gazetare Alma në radio, duke ishte nga Fjellë, duke ishte. Nga Vlora. Nga Vlora. Po, e motra vetë? Alma Sule. Alma Sule, bravo. Po. Është akoma gazetare. E di ishte gazetare, ka pas një motra, edhe po, ka akoma, ka qenë po. Vogël. Dhe ajo ka qenë pjestare e adhurimi I shpirtit shenjë, një loj sekti fetë përshu në kishë. Po, shkonde në kishë, shumë mirë. I thotë të vlajt, I thotë në shpi. Të shtunë që vjenë, dhe me adhurimi në Angli. Jo shpull, tha, po ne të qëmë Tiran për shkollë, ti në rrimë ata vagabonda, ma ata horra. Kjo është vërtet, ma thonë se kjo. Dhe ma vetë, kemi qënë ke doqe vita, kjo s'ka ke, ka qënë jema vetë, ajo qeshtet edhe qanda, I ra I shpull, tha, I koka kërën e madonë, saj. Masë jo në shpull, jemi më tha, jam me adhurimi, tha, me kishën. Po ne qëmë Tiran për shkollë, ti rriva ata horra, ata baga, o, zotë, o, zotë, kjo ka qenë vërtet. Po pse ka qenë kjo perceptim për juve, ishin djemë të këshin? Ata që janë në artë, janë këngtarë, valtarë, janë, rrinë me... Ja kështu, ka qenë një loj vlerësimi në përgjësi për artën, për gjykim. Jo fërë dhe gjata, jo, po ishe valtarë, po ishe këngtarë, po ishe artist, je, dhe më dhe... Dhe më, konceptoheshin si njerës të ki, si quna të ki, jo si njerës ki, për arsye sepse në radhë parë këta nuk pranonin realizmi socialist, ta nuk ndonin këngë të realizmi socialist. Mos o buqat. Do, nuk bëj fjallë që në njerë për e tyre. Së më reagim original, mos o buqat. Mos o buqat. Në radhë dytë, që në atë kohë bënin balada, një pjesë e tyre ishte arirë, një pjesë mund ishin dhe imitime, bënin dhe covera të muzikës huë, që ishte endaluar. Po, plot këna bërë. Që ishte endaluar. Dhe sa jonin koncerte private. Në koncertet private, në basi pini në gjë, talëshin me këngët realizmi socialist. Në basi pini pakës gjë. Dhe talëshin me këngët realizmi socialist. Në shfarë formën, në mënyrën e të kënduarit, pastaj të... I këtheni në parodi, pastaj I këtheni në parodi. Dhe këshu që ishin gjatë gjithë kohë survejuar, dhe mbi të gjitha kishin këtë namin, shkruar një fletrufe, flok të gjata, dhe më ishin gjithë kohës të stigmatizuar. Dhe pas 90-ës, vazhdojnë të jeni stil jetë, dhe ishin prap të stigmatizuar njësojt. Kejle dimisë, kejle ka qënë pjesë e jonë, e bërtitës. Po nuk ju dilin pas taj fjallë nga këto koncertet private, që shiko se që bëjnë ata kur mblide, kur bëjnë. E, mirë, që fjallë the. Legenda urbane kishte plot. Të tipit? Po, thuaj që këta organizonin gjëra të rrezikshme për kohë. Ne miki nuk la thanë, do bëni gru shteti. Ajo më ngonde, po që atë thuzim. Për gjithë të mbetet rock and roll, gjithë jetë, nuk e ndruat. Ja. Dhe unë e di shumë mirë që da ty ku jenë Austri... Rocku nuk vdes kur. Le dani qartë dunë, le dani shfarë dhe dunë, limi gjithë
me gjërat janë bukura edhe në botë. Rroku nuk do vdesi kur. As këtu, as në Europë, as në botë, as... Sa vjet ke në Austri? Po 15 vjet. 15 vjet. Plus minus. Dhe prapë se prapë, kudo që je, kudo që ndodhesh, domos kur jemi në një festë ti atje, nuk është e vështirë që ti të marrësh kitarën. Ja. Se do ngjeri pishmon pa thon me Nikun, është Niku juni përbashkë. Nik Karalliun dhe Ildën, ne bëjmë li ket fare herë ke përshëndetje. Po që bëjmë kështu këto banketet. Shoqënia jonë jemi një dorë mirë që është niveli shumë janë djemë që mori vesh nga muzika, bëjmë shpeshtu. Unë kam e dy bokse këshu modeste, elektroakustike, mikrofon, bëjmë këshu. Një majnë, të të marsin, vitneri, fezat e nëndori, ditinë e tona. Të kanë krasuar gjithmonë me rokerët në dryshëm, por në fillim viteve 90 të thonin shumë për Scorpion. Pa, i ka pas për zemrë. I ke pas për zemrë dhe i këndojë. Edhe i këndoj. E sho, dhe mënyra si kapelin që veshë e tjera tjera, të qojnë të këta. Kështë ka klek, Scorpion. Unë, njëri u ka preferenza. Unë kam qënë, ose ne, ishim ke David Coverdale, ke Deep Purple, ke Scorpion, jam pak bëvonë Scorpion. Po që pse, lukën ati unë e kam pas gjithmonë, e kam pas admiru. Jo, po dhe si regjistër zërë. Edhe si vokale. Pastaj ti e tenor, sepse ti ke kënduar vite e vite tëra me Sandrin. Po. Sandri ishte bariton, ba dje drejt basit, nërsa ti ishte tenor. Tenor. Nori ka qenë që ka pas timbrik regje, ti Bob Marley. Ishin tre karakteret të ndryshme vokale, dhe ndoshtë e kjo i dha grupi tiks atë kornitën e mirë që tre vokale të ndryshme që bëshin në një. Jeni akoma po aqë miqë sa që ke qenë për para? Po, po. Vete me ndryshin, Nori ka i të dorë nga muzika, se punë dhe veta private, po miqë, po jemi akoma. Ka i të dorë nga muzika, po vazhdo në tjetë personaj? Po, personaj është e të ngellet. Do më thënë, nuk është se harohet. Dashu t'i ku e ka dhe lukë me Bob Marley, batanije me Bob Marley, qurë vete kemi Bob. Po, po. Êshtë i fiksuar. Ka me s'ka, Edi Gram një, Bob Marley 2 i ka qenë i të mërshëm. Ne ishë këtu ke Beatles, ke po, po qërë për Skropja i kam pasi... Gjitha grupi X i këndon dhe gjitha? Gjitha komplet. Komplet. Më ka këngrege, po ka dhe këngrok, ka... Dherin heavy metal kenim. Po i kemi këtu gjitha se pëshikon, në kohën që viti ka 12 muaj. E ti nuk do hash vetëm famën e... Do hash ushim, në kuptime në... Do bërë shampo, do bërë... Kjo gjë, hy pak e komersi, do mënë, kemi bërë edhe dasma, kemi martuar njërës, sepse... Po do jetor në Qipëri, në fundë. Kështu që kemi bëm pak nga gjitha, po i bëm. Du t'i bënim. Tani, unë do doja që ne ta transmitoj me lejnë tënde këngën Mall Bulevardi, sepse edhe videoklipi është shumë i bukur. E, unë kam rastet të përshëndes si ekip gjirimi. Janë tre djemë, sigurisht në 30. Armand Vlauri i Zorë, Gjegi Pano, më montazhier dhe një djalë shumë simpatik dhe shumë një kameraman perfekt, një Genti Kurti. Tre djemë kanë qenë që bëndë gjithë shkallë aktiv për dy javë. Ishe një korekord, njështë ishe me maska, ne i thoni në semafore të lutën, ditë pak shumë dhe kështë. E morë për sipër dhe themë se... Tani më largove mikrofonin, më hoqe pa dashje, do të ra poshtë mikrofonin, por dhe sa të risistemojmë, atëre unë do ju propozoj Mall Bulevardi nga Adhurim Demiri. Shim regja me kolqejun. Êshtë fantastike, gjitha kjo është fantastike, shumë e bukur. Unë pas këngës e vetëm e gjë që më vjen ndërmend të them edhe të shpreme, shumë qef, që ka këngë fantastike për rrugë gjata me makinë. Dhe më thërsa, aty duket sa bukur shkënga dhe sa të shion, sepse ke mundësi të gjysh për një kodra. Rock blues i mirë, më thoshtë një shoku im, Ben Meqel, du të njovësh. Po, për të njovësh. Ishte ka kënë në Korçë për dje, duke higur, kam një SMS aty, e them, se është djallë shumë i sinqertë. E mërdhur është në bone me këtë kongë, se jam të ikë për Korçë, ta e kam thujë 20 erë, ta të maki, kthe. Po, rëndësishme është që kjo këngë si edhe një tiran që nuk existon më. Ndje e mirë. Dhe për fatë mirë, ne rikthehemi tek pjesa historike i qytetit, sepse ajo është pjesë historike i qytetit. Ne flasim për një bulevard që tashme i ka humbur gjitha të lojzë. Ska që dhe vlerë më. Por vurare që një pjesë e qunave dhe gocave janë akoma. Po, janë akoma. Kjo do të thotë që qytetit është këtu. Ata që kanë betur akoma.
Po, është ajo pjesë e Tiranës që ne e duam, po ka njerëz që gdhien çdo ditë në mëngjes edhe nuk e gjen më Tiranën që kanë për ditë, llogaritë ne që vim nga jashtë, që na dhajnë për ditë. Është një lloj malli edhe para këtij malli që bëri pena e artë e panilaçës, se i artësh. Fytyra të këtij qyteti është ka humur ajo. Jo se Tirana nuk pret njerëj, Tirana ka bukurat historikisht, ka prit çdo njeriu dhe pret akoma po. Ka numër shumë gjëra. Nuk është bëj bulevardi, nuk është bëj tani vetëm kulla që çohen ku avatis. Ku po shkojmë? Jo se jemi kundra gjës moderne, po prite ka një kjo është ajo që të dhem brenda vetes. Jo, ti je njëri që ke bërë një jetë shumë intensive dhe mbi gjitha ti ke jetu gjithçka, domethënë për sa i përket qytetit të Tiranës. Them sa pak a shumë po. Ti ke pa dhe skamjen, ke pa dhe edhe varfrin, mund të kesh parë dhe momentet të vështira si burr për të përballuar këtë. Po, por tani ti jeton në gati-gati në një parajs, domethënë ti jeton në një realitet goxha më të sigurt, goxha më të pasur. Dhe prapë ty të merë mali për Tiranën, pse? Po ja, më qëfar mungon? Ti mungon. Mungon aji, që kam përballë, ajo kamerat, aji shoku im vjetër. Mungon aji trotuari i vjetër, mungon ajo fryma e mirë, mungon sinceriteti që ka pasë, aji brezi i mirë që ka qenë sinqerë gjithë. Mungon aji trotuari i shumë modern. Aji kom shiu që i binim deres, mi thonim na i që dhe mu një finxon mil. Të gjitha këto bashkë bëjnë një lemalit që ka bërdhim dur historikisht. Kur them ti me gjitha parametrave. Këto mungojnë tani në përgjithsi në gjithë vëndet e përëndimit. Po mirë, po në Tiron ka sa gjera që nuk t'i zonëson as Vjena, as Parisi, as... Janë sa gjera që nuk mbushë e këllaj. Ti e gjenë më vede në Tiran, i gjenë më rrugët, i gjenë më njerëzit? Nuk them të gjitha, paka shumë, për jo. Më të e përshjo se sa po. Ty të pëlqen t'i esh këmsorë, dhe më të ti vazhdo një tonë, po themi, brënda rrethit të vogël të nazës, dhe i prej gjitha gjirat me dorë, shkon vetë, takon njerës dhe këshu me rralë. Qa në tjesie t'jep tani Tirana kurecën? Unë e zi gati gjithë ditë në këmbë. Nuk kam qef kështu të hypi me të mërë taksira, vedhë ku kam një për urgjende. Duhet të shofë në shdo centimetrë. Në disi, e më knaqë e rruga, që a them unë, njëzit që unë takoj, më knaqë, është në disi e mirë që ka njërës që e duon të ruen Tiranën. Më knaqë e rruga, ke rruga Kavajës, rruga Mësur Shyrit, kene Magimi, Tirana Re, në më dhenë, takoj njërës që dikush nuk është më se kanë këndruar jetë, po takoj njërës e akoma që janë që e duon Tiranën. E duon në shdo loj, unë ka thërë një të dikur dhe ke magjistari, me arna pa arna e duon Tiranën, plako do të duon se Tirana është për të dashtë. Në rriti, i gërthitëm, e zgjuam, bërtisnim, e trëmëm natër, prapë të nesme në donë të shumë të epër. Kështu di unë të spikoj momentalisht. Nuk e... Ti Tiranën e lidhë vetëm me rrugët, me gurët, me dolit apo dhe me njerëzit? Me gjithë njerëzit, edhe njerëzit brënda. Një Tiranë pa njerëzit mërënda, mund të konceptosh. Ti vazhdo një thret njerëzit me nofkat e tyre dikush, nuk para përdor emrat. Pa ta kanë ndryshu sot, do më nuk janë nëta. Më kanë ndryshu, nërmare. Më thëmë, kur pashat pjesën të kura, që ishin bledur gjithë. I mdova me kokra, po të qosh atë fotografi, të bësh bardhe zi dhe këta të irinosh të gjithë, kanë qënë të veshur ndryshet shumë keqë. Shumë ndryshet, për në marrë. Dhe ishin të gjithë pakuruar, dhe mëse dikush mba dhe flokte gjada, dikush, dërsa aty duke ishin gjithë zotni. Ne një gosht sinetik në atë ko, se dike qene vokil, një gosht sinetik e vishin 10 veta. Golfin. Me kap njona, po të? Ishte qështë të kjerë. Po më bëj një golfin e tikë, bires ka fatë edhe gjithë golfin, diri këtu. Nuk ishtë duke të mi, po. Nuk arria asë taj... Unë ke luarasi, ke pëdroniri, ka qenë dikur, hynë mod, ishte bluza që ti pëshirë. Po. Ata, kur kishte babën, shofer ma unë e binte, shua da, aja bluza, e ishte shkota e.
në përkru. Më lejtë që i zëtë dëmë gjithë njënën. Dhe sot ka zhë gjënë, po një vjetë. Me gjithë, ata ishin në horrat e Tiranës. Ata ishin vë tydi, ata... Ata ishin në këta qunat e kjitë të Tiranës, po të rije me këta ishte problem. Ta shi, se unë gjëva këngën, kam malë për një vajzë, se ke ardhur dhe ishe shurar me bashkëshorte e ndalit. Më kam malë për një vajzë. Nuk bënë me këto pëtë. Jo, me jo. Pranon adhurimi si qështë. Po për nëmare... Êshte vështirë ta futësh në kafazë. Ja, shiko, pandi është me tërme një penartë. Dhe unë dhjem, është privilegje ma besoj si kompozim. Se teke funit fare, pandi rashe është jetë përditu, këtu i ka gjithë kanotorët, po tha, adhurim, do të bështi se kam qefë të bështi, dhe se tipi jo, tha, i shkonjë një këtë gjë. A im kam malë për një vajzë, është ideja që, ajo dëshëruje e pari gjimnazit, ma e vajzë që ti ke dashur dikur, që nuk ka rëndësi e ke pasur, ose ke pasur të dashur, ose të ka thënë dhe jo. Aja vajtë që sot është mosh madhore, ka është tiku në përndimu tret, hiku, humbi, dhe ti, kur e takon rrësisht në rrugë, thu, është kjo, së është kjo. Po të vinë edhe kujtime, ndërkohë. Kujtime vinë, dhe ti shkëmbesh, edhe, po, ajo hiku si mash, dhe ti rënqethesh, edhe thua po ishtë ajo, dhe ke një malëngjim. Kështë vartim, gjithë këna pas në atë komë, këtë pas mërdojnë Shqe, për stuat jo, se kushtot jo gënjet. Jo, për pati funksionuar pjesa e golfit, gjithë kam pasë. Mirë, për kena pasë, për që sot do shtë edhe, prane më panën e duas, është rralë, nuk është se bënë një poezi këshu, në ajer, platonike. Gjithë në Tiranë, kur kalujem, shohi një fëtyrë që kemi pasë dikur dashë. Sot është nërë me fmi, ose mund tjetë diku me një shtetë përëndimit, nuk Apo e kjellë? Jo, nuk kam qatë thërë. Nuk fundë kurë, jo po s'kjellë. Jo, ke folur dhe për mua. Na din të tërë tani, dhe nuk kërse. Pastaj, në këtë mosh jaritëm i bërë të pare zikshën. Por e mama, që e ku. Nuk kam më leverdi me nënda grada, kupton. Nuk e leverdi së momë. Për se s'ka leverdi, që e ku për shko? Që dhe bosh, ja, kolaja punë. Kam betur njëti person, dhe. E kupton pëse ria me të ato. A e mërë vesh, dhe. Ta bojë, dhe. Ata bojë, që. Qa, leverdi e ke? Shka më zhjo, është në. Dhurit, fajnderoj shumë që erdhe në studi. Fajnderoj që e prezentove këtë këngë. Kam një pyetje të fundit. Në maj të thej që do bësh një album. Po, do këthejmë në maj. Do këthejmë se se... Po, koncert po? Atere, në maj unë do ullëm, do filloj që do këthejmë, filloj këngët e albumit rrisë. Edhe pandi tha dhurë, tha, i e këthyrë mirë, dhe se start dhe filloj punohën të dhe gjoje. Dhe mund të kemi një këngë tjede me pandin. Po, gjithë mund të stilin në këtë rock blues. Dhe kam ndërmënd, te katedralje që është për ajo ortodoksja, që është ke ishë gjukata, ke sala, të bëjshu ajnë plakit. Me 2-3, ose 5 kënë nga albumi ri, me 2-3, ndosha dhe edhe i cover, që e kam këshu e kam një ndër të akne Simple Man, nga Lenny Skynyrd, dhe do të aknoj. Po e kam ndëndë, po se kur ndosha në vejrë si vjenë, nuk e kam këshu, po e kam si plantë. E dyta, klibi starton ke netet e klibi shqiptar me Petri Bozën, në shkurt në lidhen edhe ky, malë Bulevardi. Dhe jakshu, të janë planet, po e kam dërmën një ajnë plaket të bëjt. Mirë, atërë, në qofë se ti do bësh koncertin, do më pëlqente që të përfshiesh atë projektin. Se jo? Se jo, do kemi dhe një arsye, pastaj që të themi këtyre kur vënohemi shumë, isha me dhurin kena po. Një më dhe të themi, ti e djallë që shkruan vetë. Jo, nuk është vetëm qështja e shkrimit është e vështirë për mua poezia, por duat të pjesa organizative të kjo pjesë të ndimoj. Do të rëkast në derën të dhe. Dhe të gjesh hapur. Edhe unë dhurin mund të visi back vocal. Qiko, se ndoshta gjithë dhe kujtës dhe kjo është një skenari shkrujt. Nëse këtë shirë edhe mund vish... Po sepse këtë nuk ka besim të kapësit e mija në këmë, prandaj. Unë të thash parë në koridor, ti... Më ka demoralizuar. Ta forin që parë në koridor bashkë. Ti nuk kepë se... Stepër se paske mori e pjesë ke vojtë edhe... Se s'ka rritë... Ka marë pjesë në gjitha talent show dhe nuk ka kalu do të fazë dhe parë. Nuk është se... Pa bja mirë. Nuk është se futur. Gënjen. Po do kemi mundësi të diskutojnë. Apo nuk hyra as të para fazës parë. Jo, në hyra vetëm të godinat kur realizohesh i këtoj dhe dole fazë parë. Do të bëllë, do kënë që e jërë për mua ditë dimrit, prej në gjithë, atë gjithë të katë e një kalu. Tani? Të shqipë?
Tashin thjesht nuk e mbaj mend tamam tekstin, po në jetën time ka qenë një çast kur unë për ty pa ta nevojë. Ato ditë dimrit e jetës ime, gjithmonë gëzimet i ndanim bashk, përse më ike, më braktise. Atëherë? Po, jep një mundësi. Mun të dhash, okej. E kupton se sa i edukuar është. Të dhash okej. Ja, e kupton. Tani, unë do të lërgojmë, por si bore jo, sepse së bashku me Florencën do të vazhdojnë mëtej pjesën e Albanit, i cili sot për arsye familjare nuk është paraqitur në emision, ka ditën e hekurosjes robave. Dojmë, do në nuk kemi që ati themi, do në e ka rënë sot kalendarit. Prandaj... Mund të bëjë shohën, po përshë që ka një pagjit. Po prandaj e shoqja ka vendosur Albanin. Se kjo i quhet ditë pune e paguan ABC-ja. Kjo është faleminderit. Faleminderit që ishe. Kisha vite pa të parë dhe faleminderit, por dhe më vjen mirë që të shoh sot të kujese është. Keni fatë keni këtë. Ja thash ja thash edhe edhe ditë. Jo jo jo, ne mbyllim. Ja thash edhe ditës keni fat. Mos harxojm. Jo jo jo, mos harxojm minutat. Mirupafshim të. Hajde.